Qytetarët të cilët duan të udhëtojnë në drejtim të Kosovës drejt qyteteve të tilla si Prishtina, Prizreni, Peja Gjakova apo edhe më gjërë, duhet të vinë pranë terminalit të ri pranë zonës së Tegut, pasi linjat kanë ndryshuar vendnisjet e tyre. Kjo ka sjellë shqetësim për një pjesë të qytetarëve. Rreth 15 kilometra më shumë u shtuar rruga linjave të Kosovës, të cilët prej datës 1 maj janë zhvendosur në terminalin lindor të Tiranës. Udhëtarët që përdorin shpesh linjat e Kosovës ankohen pasi u duhet më shumë kohë për të mbërritur në terminalin e ri. Pak e bezdishme pjesa udhëtimit me urbanin e linjës. Ju sot ku do u thoni? Për në Prishtinë. Sa kohë të është dashur të vish drejt ky terminal? Gati një orë. Një orë nga terminali i stacionit Veriut, pastaj më jam nisë nga Durrës. Ishim ke spitalin Andereza, vajtëm i qendër, morëm autobus tjetër, dy autobuse. Njerë të jepi një taksi, një ditë shka të vinë këtu si gjithë tjerët, si u mësumë atje të mësojmë i dhe këtu. Në shqetsim është këthyre edhe për shoferët autobusve dhe drejtuesit e linjave, që si pas tyre, kjo ndryshim ka rritur qëndrimin e trafik, e përjedhoj, humbjen e kohës dhe shtimin e shpenzimeve. Udhëtar që e quëm në 4 më nxes atje, për marë me kapë në Tiranë punë në më një kapë, na du të me izbrit rrugës. Me izbrit rrugës është problem, se thëtë pëse u në alove, pëse u bane, ku ti bishë që du, që na trafik më nxerëm ka astiri, ka shumë problem, a gatë. Bishëm Tiranë i këshëm Durrës, e kuptën, ta është du të me punë 2 makina, 2 shëfera, du të me ndohet Durrës i të vesë Tiranës dhe, kjo e problemi. Për ne të Kosovës në lërgë, për ne të Kosovës në lërgë. Edhe agjensi që shesin bileta, pranojnë faktin që ka shumë raste kur kanë humbur autobusin qytetarët dhe janë detyruar të presin biletë të re. Shumica e qytetarëve janë të detyruar të marrin taksi e cila kushton shumë edhe për të ardhur deri këto. Nuk e din të gjithë se ku është stacioni autobusit. Këtu mund vi rinia, mund vi mosha 35 deri në 50, pa ata që janë më shumë nuk arrin dot dhe janë detyruar të marrin taksi. Madje jo më larg se dje kanë qenë disa pasagjerë prishtine, të cilat humbën autobusin në orën 5 dhe u detyruan të merrnin biletë të re autobusi për në orën 6. Se normalisht janë linja të ndryshme dhe çdo linjë ka biletën e vet. Edhe nuk pranon, për shembull linja orës 6 nuk pranon pasagjerë me bileta të linjës orës 5. Lëvizja autobusëve të Kosovës drejt këtij terminali është provizore, derisa të ndërtohet terminali i ri pranë kthesës së Kamzës. Por pavarësisht kësaj, linjat nuk kanë informacion zyrtar se sa do të jetë qëndrimi i tyre aty.